teknene kanal det në emisionin e verës që e kemi. Nuk e di. Actually, po që jam e sprovu vetën këtë aspekt, veç marë me bisedu për jetën, punën, veprimtarin të ndatja në Zvicër. Në Gjermani më falë. Jo. Ok, mjaftën me kash, ndi dhurat ekipin eve, veç këna shumë Kosovë. Shumë falim djetë, falim djetë. Përshëndetje. Përshëndetje. E një lodhë rrugës, që ka lodhë? Mirë shumë. Për cilë që satë kënjohar? Për Austrijës. Sa kime në ajtu në Kosovë? Dyo. A kime bo ndo një aktivitet gjatë kohës e ajtu në Kosovë, a veç kjo ardhë për qef, për pushemi, vizitu familjarët? Për qef. A ta ka bo në i kush në i dhuratë, sa kjo në Kosovë, që ajo, që për të mërmenja? Jo, kam bo dhuratë. Vishti ju kjo bo tjerë. Sori ove, na prej televizionit Kanal 10, këra vendosim ju prit juve mërgjimtarve me nga një co fli. E dina që jo kona shumë flia, që është ushqimi juve i preferuar, për e të arsye, keni si dhuratë prej njëve, ju bovë sa ma mirë. Respekt. Dhe veç dështë e me ditë edhe diqka tjetër.